passar. Os do... Aí, Mário Mandató, está na velha, portuguesa. Os do gado, obrigado, garibaldi. Os do Zulugas, o Jade. Yuli. Ué. Vai de von. A escola por Jum. Why not? Chico, não é vetëm Jum. Pas pak vjen gruaja jote artiste. Plak, a mund t'jem beqar një moment në këtë... Po, në këtë spektakl se... Po, je 6 sekonda beqar. 4. Pas pak vjen gruaja jote cila është artiste dhe është po. Në një moment krijimi ajo. Po. Ajo përpiqet të krijojë një super hit. Po. A do ta dish se kë ke grua? Po, jam shumë kurioz më sa fletëm. Zohen zotri. Rozana Radi. Rozi, ti nuk është era e parë që vjen këtu në apartament, apo jo? O zemër, o yll. Kusho, kafsh. Për gjithë ata që nuk e dinë, Rozi është e para e ftuar që ka hapur apartamentin 2XL ever, apo jo? Rozi, po Rozi, po, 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 ti na kesh vizhiruar ne. Rozi, sonte je një artiste, po krijon një hit dhe për hitin e ri të nevojitet frymëzim. Po. Burrat e botës janë muza jote. Jo ky kafsha këtu. Dale mo ti. Botës. Më fal. Jam unë zemra si e shpirti sot? Ti je kanë çka? I kem marr ilaçe sot? Po i kam marr. Edhe një herë dua të dëgjoj çfarë do të thoshte. Çfarë do të bëj? Po, po foli edhe herë. Të lutem një herë tjetër. Jemi burrë grua si për herë në përgjithë shfaqjet tona që unë këtë nuk e duroj dot dhe duhet për herë ta kem burr. Pse nuk më ra një herë për grua, ta kisha grua unë këtë? Dhe ky burr mua. Po si do kemi mundësi ndoshta në një sezon tjetër. Rozi artiste e krijuese. A ka njëri më ndoni 2000 euro shkoj ta hiç. Okej, në rregull, çfarë duhet të bëj tani? Atëre ti po krijon. Dhe elementet e një krijimi muzikor ti i di se çfarë duhet. Po mi gjitha duhet frymëzim, duhet muza. Sigurisht. Duhet të vi muza. Okej. Dhe tani ti e di se çfarë duhet bësh. Shi qa muzike. Êshtë natë, e? Okej. Zemër duhet të flëm gjumë. Të flëm gjumë? Pa. Pse nuk flëm bukët djathë? E një duhet të shtrijemi të dy, si burë që të kam. Zemër. Si zemër. Edhe unë me zi po prisja të flija me ty. Të flëm zemër. Dëmëna të flija. Të flija. Opa, opa, opa. O, të keqen o ty. Ej. Gjumë. O, që shajo ty? O, plak, fje di qik shpet, jo! E, mjes po fje dhe unë! Muza! Muza, zemër! Muza? U shumë muza me? Muza ime, muza, më ka ardhur muza, të thashtë. Ka ardhur muzaj? Më ka ardhur muza? Jam me mus. O plak. Me mus. Po është ora 12 e natës me zemër. Dhe duhet të thras në telefon atë që më ngre muzën. Po ja ku jemi neve këtu? Ora 12 e natës nuk mund të thrasësh dikën telefon, vjen keq tash. Zemër, je shumë i shëmtuar për të më ngritur muzën. Alo. Alo. Më ka ardhur muza. Po. Të ardhë në ballë. Po duhet vish tani urgjent në shpinë time. Nuk dhjes fare për burin këtë moment. O, Rozana, është ora 12 e gjysëm, si s'pjerë për burin ti. Alo, urgjent në shtëpi. Më falë, po është ora 12 e gjysëm, ti je muza poetike e Rozit. Ajo ka nevoj për talent. Nuk më vjen muzo të thashtë. Më të hartë, më s'qafë të hartë. E kam marrë gruna komunitetit shmëndurve. Ajo më nuk zbret, kur të hipën muza s'ka shkëm që është embë. O, djali. Përshëndetje, zotëri. Po, përshëndetje, po, shiko. Urime që i ka hipur muza grues. O, rofshë, vlaj, rofshë. Gruje, pak shpejt, sepse... Pak rum, të lutem. Pak rum? Pak rum. E dashë, Rozi, kur të shikoj, syri më depërton të i muzës. Tash më do të tregoj ku është problemi. Nxirre muzën. Do të nxirë. Ullu. Para se nxirë një muzat, a do pini në gjo? Jo. Ignorant. S'po e fyë, ignorant. Zemër, më fejtë të cilë rumë. E kishim për rumë si gjëndje muze. Oh, e mirë. Hajde këzuar plakë.
Shpra! Më thuaj! I dashur! I dashur! O zemër, ha! Ullu atje! Pa të ullem atje të pres? Ullu atje! O, më raft pika me. Sa shumë me dashke buri në Lozi! Shumë! E dua! Është ai që më prish gjithmonë muzën time. Uf. Mizere burr! Sta vjen zori ja prish muzën. Atëherë. Po, po, e di. Të përqëndrohemi. Të ka dalë një copë muzë. O, oh, i dashur. Po bëjmë një tekst për Soni Malën. Më befaso. Dhe teksti është. E kuptoj. O! Oh, liçeni kulluar. Oh. Me ujë të turbulluar, çante gruaja e gëzuar, se kishin përdhunuar. Avash, avash. Avash, me nga avash, me nga avash. Si u përdhunu ka tjetër në liqen? Tani, tani doja mendimin tëndë. Më thuaj edhe njerë. Çante gruaja. A ke shpi për djalti? Një sekond, të lutem, të lutem. Do japësh mendimin si populli thjesht aty. Në fal, në fal. Pra. Po. Problemi im i muzës është çante gruaja e gëzuar po? Se e kishin përdhunuar apo çante pse e kishin? Le ti provojmë me dashur. Çfarë do provosh, vëlla? Ora 12 gjys. Atëherë të lutem pak atmosferë ti burri gruas me muzë. Atmosferë? Tekst të lutem. O, ti! O, ti! Që lutesh. Që lutesh. Për para Zotit. Për para Zotit! Përse! O, gote, ishte me liqena jo. Edhe jerë, këtë që të mundon të, qante, lise e kuptoj. Më falë, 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 mos ja prish muzën o zotri. Atëherë, ndalojmë te liçeni. Po. Oh, liçeni kulluar. Ja tregoj mrapa u thënë. Me ujë të turbulluar. Çante vasha e gëzuar se e kishin përdhunuar. E mos se çef ka bërë, kishin përdhunuar. Po si kishin. Po një sekond ta interpretojmë, ta shohim si na rritën një se. Tani muza është se e kishin përdhunuar apo pse e po tani, kishin? Po si a hipëm muzës, nuk e kuptojmë kush është më mirë. Tani të provo, o, zotri, do në asistosh pak? Plak, ka më dhunë muzat e mija, e, se po pres. Atëherë, kush të rrimë mirë, zotri? Po, ajo. Qanë të vajzë gëzuar se kishin përdhunuar? Apo, qanë të vajzë gëzuar pse motin e kishin përdhunuar? Më rrimë mirë që... A mund të më pirdhësh nga shtëpia? E dashur Rosi, kjo muz nuk më duke... Unë mendoj që kjo është... Oh! Qa është më plak? Qa i bëndi më? Më ka i kur muz. Si bërë gjemë zëtë. Më ka i kur muza! I ka i kur muza. O shqem! Kur më i kur muza mua... Po? Dua të flë. Po, kam edhe unë muzat e mija, marë. Dhe kur flë unë... Po? Dhe kur flë unë, ti shkon flë në shpinë të ndështë, o këtu ti? Urdo? Ti shdo këtu, kusht thiri këtu ti? Unë jam profesor. Kusht të thiri këtu ti? Po, profesor, thiri më ka i... Më ka... Merë më zotri, merë më zotri, të flëm, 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 zemra, merdi buza mua! Se pra afton fëtë grupë. Muza! O, kësaj muzës! O, kemi një moment, të videoklipit. Dhe duhet një super mashkull. Ja, se jam mundu. Egi, për videoklipet, ka rëndësi vetëm pamja e jashtë. Nuk bën, për videoklip. Se studuam fjalët, parë. Ka, për videoklip, ka rëndësi vetëm pamja e jashtë, në tje si lopërje, si kuftur. Që këtu zemër, telefoni. Jo, të erdi, s'ke nevoj. Në qovë se ka rëndësi pamja e jashtë me atje. Zemër. Që është kjullë? Si. Që është kjo shqipojnë dy brënjëshe që shikon në mesë? Gjerat vongla. Wow. Shiko e që farimi. A i shilë,
Hape rrugun të lutem. Më raft këtu, që se shtyllaj. Të lutem largohu me këtë bark. Urdhëro. Që e ke si trar. Urdhëro. Dhe më pengon për çdo gjë të muzës time. Ha, kuku për mu. Atëherë, në këtë moment të videoklipit, po. Janë ty njerëz si dashurohen. Dhe si tek për gjithmonë Julia. Po. Ti e Hermesi, ka qi bukur. Për ti. Bëj dalgët, bëj dalgët. Bëja mor dalgët. Bëje dalgën! Ata bëju në dalgën. Po ti, se ti e si dalgë në këtë mus. I e si dalgë. Dhe qfryn, qfryn! Jo shkumë në dalgën. Jo shkumë në dalgën. Dhe në këtë në moment, ti afrohesh. Dhe ne puthemi. Op, qoni. Oj. Një puthem zbëtë nami. Zbëtë nami për i puthem. Jo, bëtë nami. Puthe tjeta në shpit vetë. Dhe ne puthemi. Dipret! Fajnë të leke dhe më galesh me banka. Dipret! Qetësi! Më ka ikur muza. I iku muza, ik të shi. Ajo ikën dhe vjen. Hajde se mërë. Se ka muzën, unë ka muzën. Dhe largohen të flë. Kur të vjen rada muzës time se vdiqen. Të flë. Në ordën. Të flëm. Tarari, rara. Hajde mëj muzë, mëj. Më ka ardhur muza. A ti, po ty të hongër të mordja me gjithë muzë. Më ka ardhur. Të hongër të mordja me gjithë muzë. Alo. Alo në cemës. Ti, kompozitori jetës time. Ah, ku kupën. Kompozitori muzës time. Po si jo. Hajde të lutëm. Po si thritë, aqora. Hajde si të shmënda me këtë burë që kanë në shti. Po shkëvajtë një gjysë me zemër. Një gjysë. U se kuptoj. A kanë shpi këto njerëz, më fletë? Oh. Erand, këngët më të bukura janë kompozuar pas mesnatës. Rozit i ka ardhur muza. O zemër, dëgjo, ata kompozoj unë? Pusha. Pusha. Oh, muza ime. E, kanë gjo me pikë tu, mëlla. Muza ime shumë gjyrshe. Të lutem. E paske muzën me Arna. Kusho kymi? Ky është burri. Kusho burri? Nuk, që burri të shikë tu? Pak, nuk punoj do në sytë burri tu? Pak në mosh, por mbajt. Ska gjo se punoj në sytë burrit? Atëherë, të lutem, shkojmë në vëndin tonë të dashurisë. A shef këj muza me shef? A që a shef këj muza të dishti? I dashur. Po. Kënga. Me maru punë dhe... Po. Kënga. Po. Flet për një vajz. Po. E cila është buz këti detit. Dhe ajo ri pak skiq. Ka një brinj që i mungon dhe vazhdo në riskiq. Shumë skiq për rika plakë. Që i mungon dhe ri galiq. Jo galiq, po, skiq, o qun, skiq. Dhe kënga titullohet Zimbja e Zogut. Dhe ka nevoj për pak piq. O, a jenim të rezimër, shok. Në bustë të detit rinte një piq. Kishte piqe, ishte ullur galiq. Galiq. Bravo, po qenë. E do në të pak piq. Piq, piq, piq. Ajo nuk ishte biq. Qa fatkesia. Nuk ishte biq, nuk ishte biq. Buzët të sa ishin si viq. Viq, viq, viq. Prince ma ke zonë këte, se ka një viq këshu kjo. Vi. Pra ndaj së marrin seriozisht ne, se kemi këshu tipash. I dashur. Kjo këngë është për ty. Më erdhi muza! Ti nuk je biç. Jo, s'jam biçu. Po ti gjithmonë ri pak skiç. Po skiç po neti, ti skiç edhe unë skiç do ri, që të bëj? Dhe gjithmonë ulesh galiç. Galiç. Galiç vetëm kur shkoj. Në këtë moment, në këtë moment. Me shkrujt kujtime dhe mirë. Në këtë moment. Të lutem, futi pak biç. Biç, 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 biç. Biç, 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 rik galiç. Kërce, se, mërkërce. Biç, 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 rik galiç. Kërce, se, kam vjesh nga poshtë. Dhe këtu, më ka ikur musa.
Këtu vjen burri tashim duket. Plak. Ik shpesi ka ik muza, hajt, hajt, hajt. Hajde. Hajde vlej, hec. Shpirti lekte këngës kur të hajde marçun lekte këngës. Dil për jashtë. Dil për jashtë, se na ka ikur muza si familje. Na ka ikur muza. Ej zoti më. Zemër? E. Tani jam e qetë. I jam e lumtur. Tani bë gati me atë barkun të në seksi që lëviz nga bajtas, djatas, para, djatas. Lëviz, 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 lëviz. U të vdesu për ti. Hajde, zemër. Hajde në shtratin tonë të lumturis. Hajde, zemër. Unë vipi, vipo, më ka rënë muza fare të ati. Ska më. Ska më. Bajza, Juli ka nevoj për ju për lërat e mesnatës. Ordoni. Juli! Ku shërë këto, ma? Më ka ardhur muza, më! Ajde, muza të mija! I që dore nga bërë... I që dore! Ja, ja, urdo. Të përqenë katër muza të mija? Kur ke muzë dhe ti, vdekshin gjithë burat e botës. Bravo! Me Rozana... Zonja dhe zotrinj, ishte Rozana Radi në apartamentin 2XT.